Në daljen e përditshme për mediat Lulzim Bashe i dha Jehon skandalit të ndodhur në Zimbabwe, ku ministri i shëndetësisë është arrestuar për një aferë korruptive me vlerë 60 milion dollar. Në këtë foto, me ministrin në Zimbabwe, të cilin kryetari demokrat e etiketoi si peshk i madh, shfaqe dhe ish deputeti demokrat Gerti Bogdani. Top Channel e pyeti kryetarin e Partisë Demokratike nëse kishte folur me ish deputetin e tij se çfarë kishte ndodhur, por Lulzim Basha shmangu detajet për rrethanat e fotos dhe arsyet sepse ish zyrtari demokrat shfaqe krah ministrit arrestuar dhe u mjaftua me këtë përgjigje. Sa i përket pyetjes që më shtruat, çdo person i Partisë Demokratike është në dispozicion të drejtësisë për absolutisht gjithçka që drejtësia kërkon ta marrë në dispozicion. Nga unë i pari, deri tek antari më i thjeshtë i Partisë Demokratike.